Ministri, më vjen shumë keq, po nga dhjetori deri në fund të muajit mars, sipas përgjigjeve zyrtare të AKU-s administruar nga unë, me firmë me vula, mund t'ja vënë në dispozicion, mi keni kthyer edhe ju një pjesë të tyre prapë mi keni dhënë mua, rezultojnë vetëm 5 mostra të marra. Një në Dimal, më saktë në Moravë të Bashkisë Dimal, dhe në krahun tjetër 4 të tjera të marra në zonën e Lushnjës dhe Divjakës. Nga këto mostra kemi vetëm 3 raste me aflatoksin. 3. Tani, të vini këtu e të më thoni që nuk duhet unë të nxis fshatarët që të prodhojnë me aflatoksin, nuk më shkon, nuk më ecën kjo gjëja, se nuk po nxis. Përkundrazi, fushata që unë ndërmor në territor nga kompanit dhe në media, po prapë nga kompanit, ka dëmtuar rënd produktin e bujqve, produktin e blektorëve. Ato mesazhet që lexova nuk i shpikun. Janë 97 të tilla, mund t'ja u vënë dispozicioni, kanë printuar të gjitha, të marra në një periudhë kohore, thjesht dhe vetëm një javë. Dhe për më tepër, çfarë pasoi fushatën, është shqetësimi më i madh që unë kam. Se deri në atë moment, hajde, po çfarë pasoi është problem shumë i madh. Dhe po vi çfarë pasoi, apo me çfarë u shoqërua fushatë. Ndërkohë, para se të dalë atje, unë pranoj që këtë verdikt ta japin laboratorët e akredituar, të ISUV-it, të institucioneve publike, por laborator të pa akredituar, të kompanive private, që përpunojnë qumësh, të thonë që qumëshi jotë është me aflatoksin, më thënë nuk shkon. Nuk shkon. Prodhues është ai blektori atje matan, prodhues është edhe ajo fabrika atje matan. Dhe nuk ka ndonjë epërsi mbi atë prodhuesin e vogël që bën qumshin që ajo fabrika të punojë. Pra mund ta pranoj verdiktin e ISUV-it, edhe ai fshatari atje, po jo të kompanisë. Jo të kompanisë që ka një laborator që askush se di në çfarë standardi është, çfarë analiza shkryen dhe ku është akredituar. Thëmë gjitha këto, fushata u shoqërua e para e mbi gjitha me mos mbledhje të produktit, hedhje masive në përkanale. E dyta me ulje të çmimit, se kjo e shoqëroi, ulja e çmimit e menjëhershme nga kompanitë që grumbullonin tek blektorët. E treta me masa shtesë blektorëve për antimykotikët dhe natyrisht edhe kosto për ta. Se të nxitur nga fabrikat u detyruan të blejnë antimykotik dhe t'i ngopin lopët me antimykotik. Në djenin time kot dhe në fokus të atyre përgjigjeve të AKU-s kot. Tani, përse u ullë çmimi? Ndryshoi oferta në treg? Jo, sasia e prodhimit qumshit në atë periudhë nuk u rrit. Përkundër zhvillohet në kanal. E dyta, u ullë kërkesa në treg? Jo, kompanitë kanë vazhduar të shesin. Madje të bëjnë dhe një element tjetër, shumë të rëndësishëm për cilin do flas më poshtë, për të zvendosur qumshin që nuk mblodhen nga blektorët. Në janar hyrin fuqi ligji për rimbursimin me 10% tatimin mbi vlerën e shtuar për çdo fakturë produkti bujqësor e blektoral. Rimbursoheshin blektorët e bujqit dhe faturën duhet ta lëshonte subjekti me TVSH. Vetëm me TVSH. Dhe në këtë kontekst ajo që dua të them është fabrika është subjekti që duhet lëshoj faturën me TVSH. Pra për të marrë 10% të vlerës, një bujk apo blektor duhet ta çojë qumshin veç tek fabrika. Askund tjetër pa TVSH. Me detyrimet e ligjit të ri për TVSH-n, fabrika duhet lëshoj faturë për blektorin edhe nën presionin e blektorit, që normalisht ka dëgjuar nga këtu që duhet marrë 10% vlerës faturës mbrapsht. Lëshimi i faturës do nxirrten pa evazionin e frikshëm, një sport masiv në bujqësi e blektori dhe sjellje e qëndrueshme në zinxhirin e përpunimit dhe të shitjes së këtij produkti të përpunuar. Tani i mbani mend këto tabela, i kam nxjerrë këtu kur po diskutoj paketa fiskale dhe ligji për tatimin mbi vlerën e shtuar. Janë llogari të bëra mbi një çmim hipotetik. Çmim hipotetik. Qoftë të produkteve perime, fruta, kështu me radhë, qoftë edhe të qumshit. Në raport me skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar. Dhe në atë kohë ju thash se çfarë do ndodhi.
Ju thash që skema e TVSH-s me import 20-20, pra 20% hyrje, 20% dalje. Dhe TVSH brenda vendit 0% në hyrje dhe 20% në dalje detyron informalitet me produktin vendas dhe favorizon importin si produkt për punimi. Përpunuesi është më interesuar të importojë qumësh, jo të blej tek blegtorët. Në import fiton, brenda vendit humb lek. Ju thash që në kushtet e presionit ligjor për faturë dhe natyrisht edhe të bujkut për të marrë mbrapsht 10%, por punuesi do ul çmimin tek blegtori me 10% sa që është TVSH-ja e rimbursueshme dhe nuk do t'i mjaftojë. Del me humbje. Mbi 10% del me fitim dhe formalizohet. Ja që ndodhi. Ka marrë të dhënat, zoti ministër. Dhe kam bërë llogaritë e reja. Dhe llogaria është kjo. Qumshi i importuar gjatë vitit 2024 është 11.5 milion litra, numrat të certifikuar nga dogana. Çmimi mesatar ishte 58.5 lek për litër në import. Me 20% TVSH, rezultati në fund fare është plus 8.2 lek. Pra, në qoftë se merr qumësh në import, për punuesi që është fabrika, në fund fare fiton 8.2 lek nga 1 litër qumësh. Ndërkohë që për vitin 2025, importi i qumshit arriti në 7.9 milion litra. Çmimi mesatar ishte 61.3 lek për litër. Duke bërë llogaritë të TVSH-s, rezultati i fabrikave që kanë importuar pjesën më të madhe të qumshit është me plus 8.3 lek fitim, po pra të marrë qumësh në import, qoftë gjatë vitit 2024, qoftë edhe gjatë vitit 2025, me çmim më të lartë se sa çmimi i qumshit vendas, rezulton me fitim. Tani, çfarë ndodh me çmimin që ishte 55 lek për litër të blerë brenda vendit? Me TVSH 0 lek në hyrje dhe me TVSH 20 lek në dalje, rezultati është 0.8 lek humbje. 0.8 lek humbje. Tani natyrisht që humbja është më e madhe, se gjatë vitit 2024 çmimi i qumshit tek fermerët ishte fiks 65 lek. Ka qenë ministër tjetër atëherë në detyrë dhe u bë luftë e madhe nga fabrikat që të ulnin çmimin e grumbullimit të qumshit tek fermerët. Po marr atë që ishte i fundit, para se sa të hynim në fushatën masive të qumshit kancerogjen të lopëve. Ishte 55 lek. Pra del me humbje 0.8 lek për litër. Dhe llogaria tjetër është akoma dhe më interesante. Me çmimin e qumshit që është sot 47 lek tek fermeri, me TVSH 0% në hyrje dhe 20% në dalje, rezultati shkon në 0.5 lek fitim. Pra, ulja e çmimit të qumshit tek blegtori u detyrua pikërisht nga rezultati financiar, rezultati ekonomik i fabrikave të qumshit. Nga me humbje në fitim, në kurriz të bujkut, që sot e shet qumshin vetëm me 47 lek te kompanitë. Tani të shkojmë më tutje. Nga 55 lek që ishte, në 47 lek që u bë me njëherë, në fund të muajit janar, i thonë një diferencë prej 8 lekësh, e cila është fiks 14.5% e çmimit që ishte. Pra, çmimi u ul tek bujku me 14.5 lek, që është më shumë se sa 10% i tatimit mbi vlerën e shtuar, që ju thash do ta ulin, do ta çojnë fermerin në zgrip me qëllim që ta marrin për vete atë gjë. Dhe ja ku e kemi, e kanë marrë. Këtu po vim në pikën që fitimi, të paktën kompania, fabrika, është me fitim, qoftë kur merr qumësh në import, qoftë edhe kur merr brenda vendit, e detyruar nga rregullat e reja ligjore që ne vum dhe natyrisht presioni fermerëve për të marrë qumësh, por ka ndodhur edhe më shumë se sa kaq. Shikoni, ligji për tatimin mbi vlerën e shtuar që ne miratuam këtu, duke orientuar bujqit vetëm tek subjekte me të skemës së tatimit mbi vlerën e shtuar, pra fabrikat e mëdha, shkundje e thuajse e ka çuar në zaurim gjithë shtresën e mesme të tregut, segmentin e mesëm të tregut, që ishin baxhot, të cilat janë jashtë skemës së tatimit mbi vlerën e shtuar, e që për fat keq nuk mund të presin faturë me TVSH
që bujku apo blektorit marrin mbrapsht 10%. Ky është një problem shumë i madh. I keni quar të gjithë blektorët, ne që votuam këtu. Unë jo herë se unë votova kundër. Po dikush tjetër këtu që detyroi pastaj edhe gjithë grupin që të votonte pro. Po them, i kemi detyruar gjithë blektorët të shkojnë vetëm në një pikë, tek fabrika. Askund tjetër. Dhe normalisht i kemi lënë në dorë që çmimin ta vendosin vetë fabrikat siç e vendosën. Dhe e ulën me 14.8% një herësh. Nga 55 lek në 47 lek që është sot. Ky ka qenë qëllimi i gjithë fushatës së qumshit kancerogjen që prodhonin lopët. Ulja e çmimit me qëllim që të binin në formalizim dhe natyrisht fabrikat të fshihnin atë që ka ndodhur në harkun e kaq viteve për shkak të asaj skemës së TVSH-s. Tani, natyrisht që kjo lloj skeme e tatimit mbi vlerën e shtuar nuk është në favor të fermerëve dhe natyrisht nuk është në favor as të fabrikave. Dhe prova është shumë e qartë tani. Unë nuk gëzohem që më doli fjala që i thash këtu në nëntor, por jam të merrësisht i dëshpëruar pse nuk dëgjoni. Pse nuk dëgjoni? Dhe pse nuk uleni të bëni gjë më normale në këtë vend edhe në qeveri, të bëni llogari. Janë llogari shumë të thjeshta. Kush e njeh skemën e TVSH-s e bën këtë llogari për punë minutash. Po lëmë një faktin që ajo mënyrë e rimbursimit të TVSH-s nuk ka lidhje as me direktivën e Bashkimit Evropian, nuk ka lidhje as me modelin që vun, apo ku ne u referuam në Francë, si shtuaj në projekt ligj, sepse ata rimbursojnë 10% të vlerës së faturave të TVSH-s së paguar për inputet bujqësore, jo për vlerën e mallit të nxjerrë aty matan, duke lënë skemën 0 me 20 në fuqi, dhe që po i bën gropën bujqësisë në çdo rast. Nuk e di, unë besoj që ju i keni parë numrat dhe e keni shumë të qartë këtë gjë. Thash, prodhimi vendas po zvendësohet nga importi. Dhe gjysma e importit, atyre 7.9 milion litrave që ju thash, është qumësh i pasterizuar, që nuk bëhet as djath, nuk bëhet as kos, nuk bëhet as gjys. Pse? Se është ezauruar nga gjithë vlerat ushqyese që ai ka. Tani pyetja që kam unë është me çfarë po prodhohet djathi, kosi, gjiza në këtë vend? Jam drejtuar akuz, po prap. Dhe e kam pyetur pikërisht e para për përbërjen e qumshit të importuar dhe e dyta që është shumë e rëndësishme për etiketat e miratuara pikërisht për përdorimin e elementeve të tjerë bimor siç është vaj i palmës apo në krahun tjetër qumshi i pluhur brenda këtyre produkteve. Më ka sjell një listë me etiketa dhe natyrisht e kuptoj, por në treg kush e verifikon se si është prodhuar djathi, qumshi, djathi, kosi, gjiza? Si është prodhuar? Nuk duhet të shiten si produkte qumshi, thot ligji. Dhe këtë referon dhe AKU-ja, po e ka kontrolluar, shkruhet gjikundi në etiketat e tyre që këto janë produkte të përbëra dhe nuk janë produkte me bazë qumshi sepse është bërë një miksim i produkteve shtatzore me produkte bimore? Jo, s'është as gjikundi. Dhe e dyta që është akoma më e rëndësishme, certifikatat që dorëzohen në dogan janë ulëritse për qumshin e importit. Në to nuk thuhet asgjë. As sa përqind yndyrë ka, as sa përqind ngarkesë bakteriale ka, as sa përqind protein ka e kështu me radhë. Jo, është një certifikat e thatë që thotë është konform rregullave të OECD-s. Po nuk e kam këtu. I kam këtu më mi ka sjell AKU-ja. Pra, edhe ky është një problem shumë i madh. Ashtu siç problem shumë i madh sot është janë çmimet. Mi ndaloj garda ministër Tisillja këtu. Po jemi në kushtet kur çmimet e produkteve bujqësore, perime edhe fruta po shkojnë shumë lart. Dhe po i udhëheq importi. Tabelat e fundit të Istatit tregojnë më së miri një gjë që është themelore, që eksportet tona po bien. Ky është janari. Te bujqësia është këtu. Dhe është në krahun negativ të rënies së eksporteve. Ky është shkurti. Dhe po prap bujqësia është në këtë anë, po tani rënja është thelluar. Ka shkuar 2 pikë ca. Dhe natyrisht, me dy gjëra shumë të rëndësishme për mbytjet e muajit dhjetor, janar dhe shkurt. E në krahun tjetër, rritja e çmimeve të inputeve bujqësore tani do ta vazhdojnë këtë goditje. Dhe nga blegtoria po shkojmë eksaktësisht
edhe tek segmenti më i rëndësishëm i eksporteve tona që është perimeria dhe frutat. Po me që Razilja do mundohem ta përmbledh në fund fare këtë pjesën e tjetër.